sa më shumë që na angazhohemi në punë të ndryshme të dynjas, aq më shumë na rrjohet bateria e imanit. Edhe kemi nevojë vazhdimisht me mbush. Edhe njëra prej mbushjeve më të forta, më të mira, është që namazet mi falë në xhami me xhamat. Edhe namazi me xhamat përveç se i ka 27 sevape, sikur të ka në hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka edhe shumë sevape tjera që i fiton besimtarit, duke dhënë selam njëri tjetrit, duke u takuar me vëllezërit, duke e fituat imanin e xhamatit, e kështu me radhë. Domethënë fiton shumë të mira, të cilat nuk do t'i kishte nëse ai kujdeset me fal namazin e namazin farz të shtëpisë vet, mos më dal në xhami. Dhe kjo është një prej metave që e kanë dotëri. Thot fala më në shtëpi. Jo, dil në xhami falu. Dil me xhamat. Sa të kesh mundësi falu në xhami. Mos e lën pa u fal në xhami. Dhe alhamdulillah, ky shkop, jo rastësisht çdo mahall i ka kanë xhami edhe ka dy bila. Pse? Se muslimanët që kanë ndërtuar këtë shkop, ashtu e kanë planifikuar. Do të them qendër çarshisë, qendër shkupit është xhamia, morat pasha. Pastaj është çarshia. Edhe këtë çarshi nuk është vetëm një xhami, është morat pasha, është çse ka dhënë është Mustafa pasha, ka pasur edhe xhamia të tjera. Që besimtarët edhe kur janë punë dynjore në tregti, kur vjen puna e namazit, mos me pas vështirë me fal namazit, se xhamia ka afër. Dhe alhamdulillah, sot çarshia e dëshmon atë se xhamia ndrejke 100 mushë të plot me xhamat, të atyre që punojnë dyqana dhe atyre që janë, domethënë mushteri. Pastaj edhe lagjet që janë ndërtu rreth qarshisë i kanë mbush me xhamia. Pse? Se mos ta kesh vështirë ti me shku mu fal. Me papuqe, që themi na me shapka, të Shqipërisë që thonë, do të shkon te xhamia. Si nevojë të shumë për ditë, si ti rrezonin timrin në xhami. Për dallim prej lagjeve të reja që janë, lagjet e reja nuk kanë xhamia. Ne tash domethënë me ndryshimin e sistemit edhe do të thotë ardhes të muslimanëve në pushtet, këto tash ndrohen. Por shembull lagjet që ai ka pas asnjë xhami, tash ka xhami, Butelës ka pas nishës xhami, ka xhami dyshës ka pas xhami, ka xhami kështu me radhë domethënë. E kjo është që ti më u lidh zemra jote me xhami. Zot njëra si pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, 7 kategori njerëz që kanë në hijen e Allahut, a di që s'ka hije tjetër veç hijes së tij. Njëra prej tyre është o rajulun qalbuhu mu'allakun bil masajid. Njeriu që zemra e ka thjesht me xhami. Edhe kjo është domethënë për besimtarin e vërtet, qëndrimi i tij në xhami është sikur të qëndrimi i peshqit në ujë. Ati e kupton knatësinë e jetës, ati domethënë e fiton lumturinë e jetës, vetë normalisht ati kënaqet edhe përjeton momente dhe çaste shumë të mira.